Teksa OpenAI po punon për versionin e ri të inteligjencës artificiale, ChatGPT po krijon gjithnjë më shumë varësi të përdoruesit, duke marrë zgjidhjet e kërkesave, pyetjeve në momentin që kanë nevojë, pa u munduar vetë dhe duke rrezikuar formimin e të rinjve dembel. Të dhënat e anketës së barometrit të Ballkanit 2024 e renditën Shqipërinë të fundit në raport me botën digjitale, ku të pyetur për ChatGPT-n, vetëm 4% e tyre pohuan se përdorin, krahasuar me Kosovën që kishte 20%, apo Maqedoninë e Veriut me 13%. Mirë po ekspertët tregojnë se shifrat nuk tregojnë të vërtetën, sepse shqiptarët fshehin marrëdhënien e krijuar me ChatGPT-n. Nuk e besoj që jemi të fundit, por nuk është shumica e njerëzve që përdorin ChatGPT-n, ndoshta nuk e kanë qejf ta tregojnë që e përdorin ChatGPT-n, se dallohet që nga tekstet ose që nga shumë gjëra që nuk është se i kanë bërë ata. Domethënë, po të shohësh tani edhe postimet e bizneseve në social media janë më shumë metafora, më shumë shpjegime, më shumë emoji etj. Me radhë, do të thotë që janë duke përdorur ChatGPT-n edhe nuk e tregojnë burimin. Shqetësimi më i madh për ekspertët e teknologjisë është ndërhyrja e inteligjencës artificiale në sistemin arsimor, me diplomimin e të rinjve që kopjojnë në ChatGPT. Mirë po, në kushtet kur vrullin e kësaj teknologjie të re nuk e ndalin, propozojnë që në vend të shihet si armik, të konsiderohet në bashkëpunëtor. Sa të vlefshëm do jenë të ardhmen këta të rinj që mbarojnë këto universitete me ndihmën e inteligjencës artificiale. Studenti mund dali humbur duke marrë edhe atë notën e pamerituar, por çështja është ku do shkojmë këto dihet që ai ka gjeneruar fake, a do mbijetojë në tregun e punës në 20 vjet të ardhshme. Universitetet duhet fillojnë të adaptojnë kurrikulat të tyre me inteligjencën artificiale. Para universitetit në botë që kanë nisur bashkëpunim me OpenAI është Universiteti i Pisës në Itali. Kurrikulën, gjithë materialet e tyre studimore i kanë ngarkuar në një bot OpenAI. Inteligjenca artificiale ka depërtuar edhe në politikë, si edhe në përshpejtimin e përhapjeve të informacioneve të rreme. OpenAI, vetëm 5 ditë pas zgjedhjeve, kishte deklaruar që gati 2 milion amerikanë kanë pyetur ChatGPT-n se për këtë duhet votonin, dhe mbi 250.000 amerikanë kishin kërkuar për të gjeneruar një deepfake për kandidatet që kandidonin për zgjedhjet në Amerikë. Domethënë për të prodhuar video që ata nuk ishin realist, por që i vendosën ata në momentet vështira. Kjo është një sfidë tjetër që ka inteligjenca artificiale. Rregullimi i inteligjencës artificiale që Bashkimi Evropian e ka nisur dhe është pak më përpara se Amerika.